Këto ka sistemi diellor dhe gjithësia. Është kjo njësia që sot do të zhvillojmë në shkencat natyrore. Hapësira pa kufi rreth nesh paraqet gjithësinë. Në këtë hapësirë gjenden yjet, mjegullnojat dhe bashkësitë e tyre që quhen galaktika. Trupat që vërehen në kupën qiellore quhen trupa qiellor. Ata ndohen në yje, planete, satelit, kometa, asteroid dhe meteor. Për të gjitha këto, do të mësojmë në vazhdim. Yjet janë trupa qiellor që kanë dritën dhe nxehtësinë e vet. Ylli më i afërt me tokën është dielli. Yjet në gjithësi paraqiten si yllësi. Kur yllësit shikohen nga toka, ata u ngjajnë objekteve, gjallësave. Prandaj, edhe ashtu janë emërtuar si për shembul ariu i madh, ariu i vogël, luani, demi, gafurja, orioni e shumë figura të tjera. Planetet janë trupat qiellor të errët dhe të ftohtë. Rreth diellit lëvizin 9 planete. Duke filluar nga dielli, planetet janë të radhitura në këtë mënyrë. Merkuri, Afrodita, Toka, Marsi, Jupiteri, Saturni, Urani, Neptuni dhe Plutoni. Dielli, së bashku me planetet që sillen rreth tij, formojnë sistemin diellor. Në krahasim me diellin, madhësia tokës është shumë e vogël, do të thotë sa një pikë që ju vendosni në fund të fjalisë. Satelitet. Këta janë trupa qiellor të ftohtë, të cilët sillen rreth planeteve. Përveç Merkurit dhe Afroditës, të gjitha planetet e tjera kanë satelit. Për shembull, Toka ka satelit Hënën. Hëna është sateliti Tokës, e cila bën lëvizje të tre fisht. Ajo sillet rreth boshtit të vet të menduar, rreth Tokës dhe së bashku me Tokën sillet rreth diellit. Hëna rrotullohet rreth Tokës për 29.5 ditë. Dita në Hënë zgjat 2 javë të Tokës, po aq zgjat edhe nata. Në Hënë nuk ka ajër as jetë. Ajo është i vetmi trup qiellor në të cilin ka shkelur këmba e njeriut. Me 20 qershor të vitit 1969, në Hënë zbarkoi anija kozmike amerikane Apollo 11 me kozmonautët Neil Armstrong dhe Elvin Aldrin. Gjatë rrotullimit të Hënës rreth Tokës, së bashku me Tokën rreth diellit, Hëna gjendet në pozita të ndryshme. Këto pozita i quajmë faza të Hënës. Faza e parë e saj është Hëna e re, e dyta katërshi i parë, e treta Hëna e plot dhe e katërta, katërshi i fundit. Gjatë lëvizjes së Tokës dhe Hënës rreth diellit, ndodhë që Hëna të gjendet midis Tokës dhe diellit. Me qërast, Hëna bën hije në një pjesë të sipërfaqes së Tokës. Te kjo pjesë e Tokës nuk arrin rrezet e diellit. Për këtë arsye, dielli nuk shihet nga kjo pjesë. Kjo dukuri quhet eklipsi i diellit. Ndodhë që edhe Toka të gjendet midis diellit dhe Hënës. Kur Hëna ndodhet nën hijen e Tokës, atë nuk mund ta shohim. Kjo dukuri quhet eklipsi i Hënës. Kometat, ose yjet me besht, kanë pamjen e një bërthame me një besht të ndritshëm shumë të gjatë. Kometat bëjnë rrugë të caktuar dhe paraqiten në kohë të caktuar. Kështu, për shembull, kometa Haleit mund të vërehet për çdo 76 vjet. Për herë të fundit është vërejtur në vitin 1986, do të paraqitet sërish në vitin 2062. Meteorët.
Këta janë trupa me madhësi të ndryshme, me origjinë nga kozmosi. Kur bie në atmosferën e tokës, prej shpejtësisë së madhe dhe fërkimit në përajër, ndizen, digjen dhe bie në tokë. Me këtë rast, ata quhen meteoroid. Disa prej tyre që bie në tokë, shkaktojnë gropa të mëdha në sipërfaqet e tokës, dhe këto gropa quhen kratere. Dielli, burimi i jetës. Toka, si dhe planetet e tjera, e marrin dritën dhe nxehtësinë nga dielli. Pa diell, nuk do të kishte jetë në tokë. Nxehtësia nga dielli përhapet në të gjitha anët. Një pjesë shumë e vogël e saj arrin në tokë, por ajo mjafton për të mbajtur jetën e bimve, të shtazëve dhe të njeriut. Prandaj, jo rastësisht thuhet që dielli është burim i jetës. Ky ishte mësimi për sot. Deri në mësimin e radhës, miru pafshim.